رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد When I saw the bright light, I could feel it all around me. I could see all the trees bowing down to Him, bowing down to Allah, that's right. This is a special night. Njeriu është në zëng të vazhdueshme me faktorin kohë. Thelbi I këtij problemi është se ajo që ikën nga koha nuk kthehet më, kurrën e kurrës. Nëse jeta vështrohet vetëm nga ky kënd, ajo do të kishte një shije të hidhur dhe vetëm të hidhur. Ekziston edhe ana e ëmbël e jetës. Allahu I madhruar nga mëshira e Tij e pakufishme, I ka dhënë robit të vet mundësinë e kompensimit të asaj që ka kaluar, qoftë madje edhe pjesërisht. Ajo mundësi është që vlera e Allahut u ka dhënë disa kohëve që ato të jenë më të vlefshme se kohët e rëndomta dhe veprat. Shpërblimi I fituar prej tyre të jetë shumë më I madh se ajo që do të fitojë në kohë të rëndomta. Në këtë mënyrë I është dhënë mundësia njeriu që të arrijë atë që I ka kaluar, edhe pse jo në tërësi. Kohë me vlerë të veçantë dhe sezon e fitim të jashtëzakonshëm, padyshim është muaji I bekuar I Ramazanit. Kjo është kohë e bekuar, panajiri I hapur në të cilën ne do të kemi mundësinë të ekspozojmë atë që kemi, veprat, adhurimet, sinqeritetin, bamirësinë e solidaritetin, mbi të gjitha durimin. Dhe derisa bëjmë këtë, jemi shumë të sigurt se të gjitha këto do t'ia shesim Allahut me çmim shumë të lartë, më të lartë se rëndom. Fitimi do të jetë aq I madh saqë secili do të mbetet I kënaqur. Allahumma innaka afuwun. S'ka dyshim se Allahu I madhruar I ka bë ndamjen e kohës në ditë dhe në net, pastaj në javë e ka bë javën të përbërme për 7 ditëve, po gjithashtu është edhe ndamja mujore e kohës, e cila sipas mënyrës islame të llogaritjes së kohës ndahet në 12 muaj, ku fillimi dhe përfundimi I secilit prej atyre muajve varet prej pozitës së hanës. Për këtë arsye edhe quhen muaj hanor apo quhet mënyra lunare e llogaritjes së kohës. Është karakteristike dhe interesante se prej të gjithë atyre 12 muajve të cilët Allahu ka përshkruar në Kur'an se viti dhe koha është e përbërme prej 12 muajve, vetëm njërin prej tyre e ka emërtuar me emër, ai është muaji I Ramazanit. Muaji ka karakteristika të shumta që veçohet prej muajve të tjerë. Ndër tjera mund të veçojmë se në këtë muaj Allahu I madhruar e ka zgjedhur që në të zbresin të gjitha librat që Allahu I ka dërguar njerëzimit vazhdimisht në përmes pejgamberëve të Tij dhe gjatë tërë historisë së njerëzimit. Për këtë është edhe një thënie Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ku na përmend më detajisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se si të gjitha librat e të dërguarve më të mëhershëm, edhe të qofshin ato fletushka apo libra, kanë zbritur në këtë muaj. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kanë zbritur fletushkat e Ibrahimit alayhi salam në ditën e parë të Ramazanit, Tevrati në ditën e 6 të Ramazanit, Injili në ditën e 13 të Ramazanit, ka zbrit Zaburi në ditën e 18 të Ramazanit dhe ka zbrit Kurani në ditën e 24 të Ramazanit. Që jap të kuptoj se në këtë muaj Allahu azza wa jall vazhdimisht ka zbritur mëshirën e Tij që njerëzit të udhëzohen dhe të drejtohen ka Allahu I madhruar. Prej karakteristikave të shumta që I ka ky muaj Ramazanit, e para prej tyre dhe shumë e rëndësishme është se ky muaj është muaj në të cilin Allahu I lartë madhruar filloi zbritjen e Kur'anit. Allahu në Kur'anin fisni thot: "Shahru Ramazan alladhi unzila fihi al-Qur'an", muaji Ramazanit është ai muaj në të cilin filloi të shpallet
filloj të zbres Kur'anin. Ngjarja më madhështore që historikisht e karakterizon Ramazanin, s'ka dyshim se është zbritja e Kur'anit. Edhe ashtu sikur se dihet se Kur'ani deri tek ne, deri tek njerëzit ka ardhur nëpërmjet melekut Xhibril, engjullit më të madh dhe më autoritativ, i cili ja ka pru ajetet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur me ajete, me versete, me citate kuranore deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në formë të caktuar dhe të kufizuar, sipas rastit, sipas nevojës, sipas kohës, i ka pru disa qoftë disa citate apo një kaptin të tan, ashtu sikurse e ka caktuar ose e ka urdhëruar Allahu i madhruar. Normal ato kanë zbrit në disa raste si përgjigje për pyetjet apo dilemat e ndryshme me cilat ballafaqoheshin njerëzit e asaj kohe, ose kanë zbritur si zgjidhje për problemet me cilat janë ballafaquar në atë kohë, ose ka pas mundësi edhe të zbresin ajete edhe pa ndonjë shkas të caktuar konkret. Në përgjithësi mund të themi se shkaku kryesor i zbritjes së Kuranit dhe ardhjes së tij nga Allahu i madhruar, padyshim se është udhëzimi dhe përudhja e njerëzve në rrugën e drejtë. Domethënë që ky është shkaku kryesor. Sipas komentatorëve të Kuranit thuhet se zbritja e Kuranit komplet është zbërë prej Lauhul Mahfudhit deri në qiellin e kësaj bote për një herë në muajin e Ramazanit, e pastaj në prej qiellit të kësaj bote në tokë që i ka zbrit Muhamedit alayhi salatu wasalam, është bërë në formë graduale në një periudhë prej afro 23 vjetëve, ku fillimi i shpalljes së Kuranit ka qenë në muajin e Ramazanit, respektivisht në natën e Kadrit. Kurani nuk është një nismë e re, as nuk është një porosi e re njerëzimit, por është vazhdimsi e porosive të mëhershme. Andaj sikurse e përmend Allahu në Kur'an se Muhamedi alayhis salam nuk është një nismëtar i kësaj feje, por është ai që e ka përfunduar këtë fe. Edhe e ka përfunduar këtë mision. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ai që ka ta vazhdoi misionin e Ibrahimit, Musaut, Isaut alayhis salam, edhe në fund ai ka ardhur me ato porosi që Allahu ka dashur që këto të jenë të përjetshme deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të gjitha këto kuptime madhështore të udhëtimit të njerëzimit gjatë historisë janë manifestuar në këtë muaj madhështor. Andaj ne si besimtar, si musliman, nuk e ndijmë veten të vetmuar në këtë muaj se vetëm ne agjërojmë, por e ndijmë veten se ne jemi vazhdimsi e një karavani të gjatë të njerëzimit që ka filluar prej Ademit alayhis salam, që ka ecë pastaj Nuhu alayhis salam, të gjithë pejgamberët më radh. Në ajetin e parë të surës Ibrahim, Allahu i madhreshëm thot: "Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid." Që në përkthim kuptimi i tij do të ishte: një libër ta kemi zbritur ty që ti me lejen e Zotit tan ti nxjerrësh njerëzit nga errësirat në dritë në rrugën e Allahut të gjithmadhërisht, i cili është edhe i plotfuqishëm, edhe është meritor për të qenë i lavdruar. Pra, ky ajet na e përshkruan shkakun kryesor madhor për zbritjen e Kuranit, që është që njerëzit të dalin prej errësirave të ignorancës e të jetojnë edhe ta përjetojnë dritën e udhëzimit në rrugën e Allahut të madhruar. Në shumë vende në Kur'an, në shumë ajete, Kur'ani përshkruhet si libër. Edhe ai në të vërtetë është libër përderisa është i shkruar në koleksionin i cili quhet Mushaf, edhe përderisa lexohet nëpërmjet shkronjave të ndryshme. Mirë, po Kur'ani nuk ka zbrit i ktill, Kur'ani nuk ka zbrit i shkruar. Ajetet kur i kanë ardhur edhe kur i kanë zbrit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë forma gojore. Ai i kanë dëgjuar prej Xhibrilit, edhe ai pastaj i ka mbajt mend, edhe u ka recitu, u ka reprodukuar shokëve të vet, të cilët pastaj në forma të ndryshme, kush ka ditë shkrim lexim i ka marrë edhe i ka shkruar, kush nuk ka ditë shkrim lexim është munduar të mbajë mend, edhe shumë prej tyre kanë arritur që të mbajnë mend në këtë formë, duke i ndëgjuar prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose prej të tjerëve gojë mas goje. Megjithatë, me kalimin e kohës shkrim leximi është përhap, është po dukuri shumë e përhapur, edhe Kurani është shkruar në koleksione, mas pari në koleksion unikat në kohën e Abu Bekrit, pastaj në 7 koleksione në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhuma, e pastaj ka filluar reprodukimi dhe shumëzimi i tij në libra në formën e shkruar. Mirë, po në të vërtetë Kurani është shumë më shumë se libër. Është një udhëzim i cili në mënyrë shumë të mrekullueshme ka ngërthyer në vete aspekte të ndryshme të komunikimit me njeriu. Allahu nëpërmjet ajeteve të Kuranit komunikon me njeriu në një mënyrë shumë interesante, e cila ndron kohë pas kohe, respektivisht ndron derisa i lexojmë disa ajete, ndoshta të njëjtës kaptin, hasim se aty kemi lajme dhe informata për popujt e kaluar, para lajmërimin për të ardhmen, gjithashtu njëkohësisht përmban edhe urdhëresa dhe ndalesa të cilat njeriu duhet i përmbahet në mënyrë që
vërtet udhëzimi i tij të jetë i plot. Nëse njeriu i përmbahet Kur'anit, s'ka dyshim se jeta e tij do të ketë kuptim, edhe ai do të arrijë që atë për çka është i krijuar dhe atë për çka ekziston në këtë botë vërtet të arrijë ta jetojë. Ka mundsi dikush të thotë pse ka zbritur edhe Kur'ani pasi që kanë qenë edhe librat e tjerë të zbritur. S'ka mjaftu librat e tjerë për njerëzimin, po ka pasur të zbritur Kur'ani, themi se nëse e njohim natyrshmërinë e librave të tjerë, atë do ta njohim edhe domosdoshmërinë e zbritjes së Kur'anit. Librat e tjerë kanë zbrit nga Allahu i madhuar, nuk dyshojmë në këtë. Ne besojmë në Tevratin, ne besojmë në Injilin, ne besojmë në Zeburin, besojmë në pletushkat e Davudit alayhis salam, besojmë në pletushkat e Ibrahimit alayhis salam. Mirë, natyrshmëria e librave të mëhershëm ka qenë të kufizuara brenda kohës edhe brenda vendit. Që do të thotë, po që se kemi dalë të një vend tjetër, atëre mësimet e këtij libri që ka zbritur për një vend nuk kanë qenë valide për vendin tjetër. Nga se karakteristikat e vendit tjetër, sfida që mbullohet që vend tjetër, nuk ka dhënë përgjigje libri që ka zbritur për vendin e caktuar. Andaj, posa është përhap njerëzimi, posa Allahu ka dërguar pejgamber në një vend tjetër, atëra ati pejgamberi së bashku me shpallën ja ka dhënë edhe mësime që është dashur ai ti kumtoj edhe ti transmetoj tek populli që ka zbritur. Kurani dallon nga tjerët në dy aspekte. Aspekti i parë, librat e para edhe pse kanë qenë të kufizuara në kohë dhe në vend, ato e kanë pasur një çështje tjetër, një mangësi tjetër e që ka qenë se nuk kanë qenë të garantuara se nuk do të ndryshohen. Andaj Allahu e ka zbrit, mirë për nëse njeriu i prirur nga epshi i tij, i prirur nga shejtani i tij, intervenon me dorën e tij që ta ndron një citat, në një nën të librit të Allahut, atëherë Allahu nuk e ka marrë përsipër se të ruan librat e mëhershëm. Andaj edhe ka ndodhur ndryshime të tilla. Ka ndodhur ndryshime në Tevrat, ka ndodhur ndryshime në Injil, bile kopje të shumta të Injilit që ende nuk di se cila është ajo që e ka pas Isa alayhis salam e kështu me radhë. Përkundër Kuranit, i cili Allahu ka garantuar vetë në mbrana këtij libri sa ai do ta ruan. Është interesante se këtë ajet s'ka men asnjë popull të mëhershëm që ta futë në librin e tij. Spaku që të figuron si i tillë. S'ka pas mundësi ta futë në ajet të tillë se Allahu ka mërujt. Asnjë libër nuk e ka këtë garancë. Kë nuk ka rastisht. Njerëz kanë ndryshuar këtë libra shumë. Njerëz kanë futur libra shumë, mirë po që Allahu ka dashur mos ju bie aty ndërmend që ta futin këtë ajet mbrana librave aty që Allahu ka garantuar se do ta ruan këtë libër. Kjo është ursi e Allahu xhalla xhelalu se i vetmi libër që ai ka garantuar se do ta ruan është Kurani, ku Allahu xhalla wala thot inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbrit për kujtuesin, ne kemi zbrit Kur'anin, edhe ne do ta ruajmë atë. Prandaj nga metodat e rrugës së Kur'anit sot nuk është vetëm shkrimi, sikurse mbështetjen e të gjitha fetë të tjera. Tek muslimanët ekziston edhe një element tjetër që ndikon në ruajtjen e Kur'anit e që asnjë popull nuk e ka, ajo është mësimi i përmendur i Kur'anit. Nuk gjen hafiza të Tevratit, as hafiza të Injilit, sikurse gjen ti hafizllar, por njerëz që dinë përmend Kur'anin, nga sa Allahu ka garantuar se do ta ruan në gjoksat e atyre që u ka dhënë dituri. Në kjo është nga metoda që Allahu e ka përdorur për mërujt librin e tij. E dyta e ka bërë libër të fundit, që jep me kuptu se nuk ka nevojë më për udhëzime, nuk ka nevojë më për intervenime hyjnore nga ana e Allahut azza wajal për drejtimin e udhëzimit e njerëzve, nga se e tëra çka atyre u nevojitet për të gjitha kohrat, për të gjitha vendet gjenden në Kur'anin e Madhëshëm. Kurani e sfidon njerëzimin me shejku të tërë, edhe ende nuk ka pas mundësi që njerëzimi të del në një situatë të caktuar ose të ballafaqohet me një sfidë të caktuar e që shërimi ose përgjigjja e kësaj sfide ose këtij ndryshimi nuk ka qenë në librin e Allahut të madhruar. Në esencë, shkenca ekziston për botën materiale, por ekziston edhe një shkencë për botën shpirtërore. Dhe vetëm vend ku këto dy shkenca janë të shkrirë njëra në tjetrën është Kurani famlar. Prandaj diçka që vjen prej Zotit Madhërisëm për njeriu duhet më shërby si dritë, si udhëzim, duhet më pranu me kënaqësi më të madhe, me besimin më të madh. Ky Kur'an do të thotë i sfidon njerëzimin në dy aspekte. I sfidon ata në kohën dhe në vendin e tyre, edhe i sfidon ata në ruajtjen e tij. Nga se nuk ka mundësi asnjë dorë ta ndryshon përkundër tendencave të shumta që kanë ndodhur në histori që ta ndryshojnë këtë Kur'an, megjithatë, ndoshta kanë tentuar me ndryshu Kur'anin, mirë po s'ka pas nevojë që del në një komision i madh i dietarë që ta mbron, apo që del në një shtet ta mbron, mirë po ka dhënë një fëmijë i vogël, një hafiz 6 vjeçar, 10 vjeçar, edhe ka thënë se kjo gabim nga sa ato që kam gjaksun nuk është ashtu.
E kjo është argument se Allahu xhalla shanu don nganjëre e ruan këtë Kur'an me fëmijë të vegjël që mësoni për xhamia ose që mësoni në vende të caktuara, hiç pa pasën dënë që të intervenon shteti ose të intervenon komision të mëdha të dietarë, edhe pse edhe këta intervenojnë. Mirë po, don Allahu me tregu se këtë Kur'an e mbron me të gjitha shtresat e shoqërisë. Andaj tentojmë të ndryshu Fatiha për shembull. Tentojmë të ndryshu Elhamdulillahi Rabbil Alamin ato që e këndojmë në Kur'an. Ose tentojmë të ndryshu Kul huwallahu ahad. S'ki mundsi. Nga se vetë fëmia yt që ka mësuar tek hoxha ose fëmia i koshis thotë gabim e kise nuk është kjo sura. Andaj kjo është padyshim një ndjenjë mburrje që duhet ta ndiejë çdo besimtar, çdo musliman, çdo pasues i Kuranit, çdo agjërues në këtë muaj, se në këtë muaj ka zbritur Kurani i cili i ka sfiduar të gjithë. Agjërimi është urdhëruar si një formë e adhurimit dhe mirësisë, nëpërmes të cilit mund të arrihet dhe mësohet frika ndaj Allahut, duke falendëruar atë për dhuntit, mëshirën dhe të mirët e tij. Historikisht agjërimi është obliguar në vitin e 2 të hijretit, ka pasur më herët forma të ndryshme, po në formën e tij përfundimtare që të bëhet obligim që të agjërohet një muaj komplet, që është muaji i Ramazanit, do të thotë këtë formë juridike e ka marrë përfundimisht në vitin e 2 të hijretit. Allahu dhul Jalal po thotë ja ayyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, kutiba alaykumus siyamu, ju është bërë obligim juve agjërimi, kema kutiba alal ladhina min qablikum, ashtu si është bërë obligim të gjithë atyre që kanë qenë para jush. Ku është sekreti dhe çfarë ka nevojë Allahu dhul Jalal, a ka nevojë dhe cila është ajo nevojë për agjërimin ton? Me që na ka kriju me ngranë dhe me pi, na ka kriju me adhuru Allahun dhul Jalal dhe të gjitha këto të mira të kësaj bote i ka kriju për njeriun. Atëherë si Allahu dhul Jalal, neve në një aspekt disa mendojnë se Allahu dhul Jalal po na dënon me këtë muaj të agjërimit për arsye se po na ndërprejnë të mirat e Allahu dhul Jalal. Po jo, Allahu dhul Jalal po e tregon edhe sekretin në këtë moment dhe po thotë la'allakum tattaqun, ndoshta që të jeni më të devotshëm. Agjërimi njeriu e bën në një gjendje më stabil, i zbutet zemra, lirohet nga kërkesat e egos, nga krenaria e teprume, nga përqendrimi i vëmendjes vetëm në vete, në një moment fillon që të interesohet për të tjerë, posa që shpëton të interesohet për ata që s'kan, vinë në shprehje ndjenjat pozitive njerëzore. Një njeri për ta pasur obligim agjërimin, duhet të plotësojë disa kushte. Ato kushte janë të jetë musliman, për arsye se ai që nuk është musliman nuk e ka obligim. Ai që nuk është musliman i ka disa obligime paraprake, mirë po jo drejt për drejt agjërimin. Pastaj të jetë i moshës madhore, për arsye se fëmijët, cilët nuk e kanë arrit akoma moshën e pjekurisë, edhe ata nuk e kanë obligim agjërimin. Të jetë i lirë, të mos jetë rob, pastaj të ketë mundësi fizike për të agjëruar. Do të thonë agjërimi është një obligim i cili është i kushtëzuar me mundësinë fizike për arsye se është adhurim, është ibadet i cili është ngushtë i lidhur me gjendjen fizike të atij muslimani i cili don të agjëroj. Për këtë arsye njeriu nëse është i smur ose është i dobët prej shëndetit, ai mund të jetë në dy gjendje. Ose është i smur për një smundje prej cilës shpreson se do t'i kaloj, shpreson se do të përmirësohet prej saj dhe në këtë rast ai nuk agjeron në kohën derisa është i smur, me kusht që do ta kompenzojë në atë moment kur t'i kalon smundja. Ose gjendja e dytë nëse është i smur për ndonjë smundje kronike të rëndë e cila nuk ja lejon ose nuk ja mundson që të agjeroj, ose është i shtyrë në pleqni thellë dhe në atë kohë është shumë normale që njeriu me qenë i dobët në aspektin e shëndetit. Dhe në rastin e këtij ai nuk pret edhe nuk shpreson se do t'i përmirësohet gjendja ndonjëherë, atë në këtë rast ai në vend të agjerimit, nëse ka mundësi materiale e bën shpagimin dhe kompenzimin material me atë që në Islam quhet fidje, në atë mënyrë që për secilën ditë të agjerimit e ushqen një të varfër me 2 shujta prej mesatarës prej asaj çka ushqehet ai vet. Normal, është edhe një kusht plotësues në këtë rast që i takon gjinisë femërore. Ai kusht është që femra të jetë në gjendje të pastër, respektivisht të mos jetë me menstruacione ose të mos jetë me kohën e gjakderdhjes pas lehonisë. Do të thotë nëse është në këto dy gjendje nuk agjeron, me kusht që të njëjtën do ta bëj kur të pastrohet. Disa njerëz kanë e diskutojnë kozgjatën e agjerimit. Bile ka dhe spekulime të ndryshme që janë të përhapura tek njerëzit se muaji i Ramazanit ka qenë 3 ditë. Mirë po, për shkak se
njerëz që kanë kuptuar mirë ata e kanë bënë një muj. Andaj në bazë të këtyre spekulimeve ai agjeron ditën e parë, ditën e mesme e ditën e fundit. Ne i themi se ky njeri se ka kuptuar agjerimin, as nuk e ka kuptuar kozgjatën e tij. Nga Allahu azza wa jalla Kur'an thot shahru Ramadan, muaji Ramazan, një muaj është agjerim. S'ka këtu e kanë dëgjuar dikush mirë ose se kanë dëgjuar mirë, nga se është citat i përmendur në Kur'an. Nuk ka agjerim 3 ditë, nuk ka agjerim 4 ditë. Agjerimi është një muaj. Pse është një muaj? Ka urtësi të shumta. Plot për tyre ideve që Allahu i madh. Ne nuk mund të themi se çtojnë urtësitë që Allahu ka dashur. Nga se ato i dinë më së miri Allahu i madhruar. Mirë po, ndër disa nga urtësi, pse është kozgjata e Ramazanit një muaj, ndoshta për shkak se në muajin e Ramazanit kërkohet që njeriu të ndryshohet. Jo ashtu sikur se ke hyrë në Ramazan të del shpejti. Ja, Ramazani të jetë filter, ku ti pastrohesh edhe del për ti pasaj i pastër, i gatshëm për nimet muaj të ardhshme. Do thotë Ramazani është muaj i ndryshimeve. Ramazani është muaj i pastrimit. Për këtë arsye edhe psikologët e kanë përmendur se sa i duhet njeriu që ta ndryshojë një ves. Pra njeriu ka një ves të keq. Sa i duhet njeriu që ta ndryshon këtë ves, psikologët kanë vërtetuar se këtij njeriu i duhen minimumi 3 javë. Do të kjo edhe përputhet me këtë arritur shkencore, se për të ndryshuar nuk ka mundësi me 3 ditë. Që do të thotë se nuk është vetëm një obligim i rëndomt, për arsye se ne kemi shumë obligime në Islam, mirë po jo të gjitha janë shtylla përbamëse të Islamit. Pra agjerimi është një shtyllë mbi cilën është i ngritur Islami dhe në mënyrë të logjikshme duhet ta kuptojmë se nëse një gjë është shtyllë, atëherë nëse ajo nuk ekziston, qëndrimi i ndërtesës e cila ngritet mbi te do të jetë i vështirë, ndoshta edhe i pamundur. Kjo është pozita e agjerimit në Islam. Allahu atë e ka bërë shtyllë për shtyllave të Islamit. Nuk e din askush gjendjen faktike të njeriut se a është agjerueshëm apo nuk është, përveç ai për cilin një duke agjeruar ti. Ai është Zoti yt. Prandaj edhe këtë e ka bërë këtë dallim vetë Allahu azza wa jall në fjalët e tij ku thot Allahu në hadithin kutsi, thot Allahu azza wa jall të gjitha veprat e birit të Ademit janë për te, përveç agjerimit. Ajo është për mua dhe unë shpërblej për te. Dietarët kur e kanë komentuar këtë ditë kanë thonë se kjo nuk do të thotë se veprat e tjera nuk janë për Allahun. Përkundrazi, të gjitha veprat duhet të jenë për Allahun, nga se ato që nuk janë për Allahun nuk shpërblejnë. Mirë po është fokusuar këtu në agjerim për të treguar kulminacionin e sinqeritetit. Në agjerim ndodh përputhje mes të mbrëmshmës edhe të jashtëmës ku i tërë trupi, tërë qenia e njeriu është në funksion të adhurimit ndaj Allahut. Azza andaj është fokusuar të se agjerimi është kulminacioni i sinqeritetit ndaj Zotit të madhruar. Sigurisht në të kohët e vjetra që kanë kaluar. U punë pak më shtirë, se njerëzit nuk janë qenë pasonika, nuk kanë pas shumica e shumën me hongër si duhet. Po mirë po dëshira e modhe si musliman, e kemi kaluar atëherë, pa telashe, pa umërthit, pa korgjë, ajë që jenë gjinan, e di për shka Ramazani. Çdo udhëzim që vjen nga krijuesi ynë dhe i nga dërguari i Zotit Muhameti, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi te, çdo udhëzim është një udhëzim gjithëpërfshirës. Ai udhëzon në të gjitha aspektet e qenies njerëzore. Pra nuk është këshill, asnjëra prej këtyre udhëzimeve nuk është këshill vetëm për trup, vetëm për mendje ose vetëm për shpirt, por gjithmonë i ngërthen të trijat në të njëjtën kohë. Kjo është mrekullia hyjnore. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të mirë dhe më të mrekullueshme na mëson se si duhet të sillemi derisa agjerojmë. Nëse në kushte normale e kemi të lejuar që po e zëm njeriu të vetëm mbrohet nga ofendimet, shamjet, sulmet e ndryshme e kështu me radhë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na mëson se gjatë ditës së agjerimit është më mirë që njeriu të mos vetëm mbrohet, por të shmanget konfliktit me një fjalë. Thot nëse dikush të shan, të ofendon ose të sulmon, atëherë thot ti thuaj atij 2 herë unë jam agjerueshëm. Me një fjalë ai le ta kuptoj se ekziston një pengesë e cila nuk po të lën ty me u bë sikur ai i cili po sillet keq me ty. Por është një gjë shumë e madhe për shkak të cilës ti ndoshta po hiq dorë edhe prej disa me thonë aspekte të dignitetit tonë, të krenarisë tonë, mirë po për hir të Allahut po e lën atë vetëm për t'treguar se agjeruesi duhet të jetë shumë i butë, duhet të jetë shumë i sjellshëm, shumë i durueshëm dhe asesi të mos bien në ndikimin e shejtanit në mënyrë që të hidhrohet, nervozohet, të